Dy persona Jo, bashkë dhe është i treti. është edhe kur- Se nuk të kur e konvenon ke ty dhe lidhje e të keni bë fshehtë. muhabetet bashkë. Është gjë tjetër, jo nuk dal fare keq, se di shumë mirë çfarë është, okay? Fjalën e di shumë mirë. Na ke Fjalën e di akuzuar shumë të mirë. gjitha Okej. vajzave këtu. Kështu që ti të Qa- pyeta, qa ti, qa ti, kur ti qa të ti? pyeta e the atë terminologjinë tënde. Terminologjinë time është diçka komplet tjetër ti je dashnore. Po mirë, Kujt ti konvenon, ti je dashnor dhe ti je dashnor. Atëre Mua mbaj nuk më opinionin konvenon. tënd, të mbaj unë opinionin Po, po, tim, jo, jo, mbaje, të mbaj unë mbaje. opinionin tim dhe ta gjykoj Miri. tjetër. Unë derdha si njeri dhe A mund t'ja sqaroj pak në terminologjinë time? Po më po, Qofse ke qenë unë kam dashnore, qenë, okej, ja ta ke them qenë unë. dashnore, Unë unë kam s'kam qenë jo, ndonjë jo, dashnore dëgjoj, ti dëgjoj, këtu. dëgjoj, dëgjoj. Unë nuk kam qenë ndonjë Por dëgjoj dashnore çka kam ti qenë unë, jo çka ke qenë ti, se s'më intereson Ato çka se ke qenë dim ti. neve, se nuk Unë di kam kemi. qenë, Po, E di unë, e Një di sekond. unë, Unë nuk e kam di qenë, ti, ja e po di ta unë, e them. kishe marrë informacionet më Nikol, mirë kur flisje për mua aty Nikoli, jashtë, okej? Nikoli, Nikoli jam këtu. Pikërisht, futi një qeshër mekanike tani edhe vazhdo. Ja, bravo. Tash i po them këtë. Unë kam qenë dashnor, unë kam pasur dashnore. Okej, unë nuk kam qenë as dashnore dhe s'kam pasur ndonjëherë as dashnor. Po problemi jot. Jo, s'është prani problemi im. Mua Po bravo qa- më qoftë që s'kam qenë as dashnore dhe s'kam pasur Kurse as mua dashnor. turp të më vijë, Nuk ë? kam shka... Në terminologjinë time, nëse ti ke qenë dashnor, më Po, vjen keq. dashnor kam qenë. Ti je.